Shoferi i autobusit bën për një lek 19 vjeçaren, ku shkon me pantallona kaq të shkurtra, zbrit poshtë. Një ngjarje pa zakon ka ndodhur brenda në autobus në Malmö të Suedis. Shoferi i autobusit i ka bërë moral një vajze të re pasi kishte parë që ajo kishte dalë veshur me pantallona shumë të shkurtra. Ai e ka përzën atë nga autobuzi pasi vuri re që kishte ekspozuar shumë trupin. 19 vjeçare Amanda Hanson mbeti e turpëruar nga veprimi i shoferit. E bëri dhe një postim në Facebook ku shkroi se ishte veshur në mënyrë etike duke marrë parasysh që temperatura ishte 27 gradë Celsius. Ajo shkroi: "Kam një pyetje. Çfarë lloj ekstremizmi është ky? Asnjëherë në jetën time nuk jam ndier më e poshtëruar. Shoferi është pezulluar nga puna dhe pritet që në ditët në vazhdim të njihet me rezultatet e hetimit." Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm.